Dje kishte 45 vjetorin e lindjes, ndërsa sot u shugurua si kreu I ri I kishës katolike në Shqipëri. Për të zvendësuar në këtë detyrë, arqipeshvin nga Malta, I mzot George Frendon, pasi ky I fundit të tërhoq për shkak të moshës 75 vjeçare, kufir I lejuar për një detyrë të tillë. Dhe Arjan Dodaj, prej 4 vitesh, ishte edhe mëkëmbës I përgjithshëm I krediocezës, krau I djathtë I mzot George Frendos, derisa në meshën e shenjtë të zhvilluar sot në katedralen Shëmpalli në Tiranë, Ai u shpall arqipeshvi kryediocezës së Tiran-Durrësit. Ai që Papa Francesku zgjodhi për të sjellë si arqipeshvin e tretë të postkomunizmit shqiptar, pas I mzot Rok Mirditës dhe I mzot George Frendos, është një ish emigrant shqiptar nga Laçi I Kurbinit, që pasi kreu shkollën e mesme në vendlindje, shkeli në moshën 16 vjeçare në Itali, por që në 11 maj të vitit 2003, vendos të shugurohet si meshtar nga Papa Gjompali II në Bazilikën e Shën Pietrit dhe u pranua në diocezën e Romës. Më pas së vendës rektori I rektorisë San Giovanni della Malva dhe kapelan I bashkësisë shqiptare në Romë, nga viti 2005 deri në vitin 2017, edhe si së vendës famulltar I famullisë Shën Rafael Kryeëngjëllin në Romë. Ndihem thellësisht I lidhur në fe e në dëgjes me Papa Franciskun, që ka dashur të më besoj këtë shërbim duke më manifestuar gjithë mbështetjen dhe afrimitetin e ti edhe këto ditë. E në ditën e ti të parë, Arjan Dodaj dha edhe mesazhet e para për besimtarët katolik dhe popullin shqiptar. Princ I paqes, bekoje popullin ton kaq të lashtë dhe njëkohësisht të ri, bekoje të varfrit, të sëmurët, të papunët, edukatorët, mjekët, artistët, gazetarët, të kemi një angazhim të përbashkët për mbrojtjen dhe promovimin e të mirës së personit, të familjes natyrore të themeluar nga një babë e nga një nënë, për inkurajimin e brezave të ri, që të zbulojnë që toka e premtuar është kjo, në të cilën kanë lindur, kemi lindur neve. E një ngjarje si kjo ka bërë bashkë jo vetëm komunitetet fetare, por edhe krerët më të lartë të shtetit dhe opozitës, presidentin Ilir Meta, kryetaren e kuvendit Lindita Nikola, kryeministrin Edi Rama, por edhe kreun e Partisë Demokratike, Lulzim Bashën, të cilët, pasi përfundon mesha, ndahen sërish si më parë. Por pas 25 vitesh në Shqipëri, nga të cilat 15 vite si I peshkëv dhe 5 vite si arqipeshkëv, I mzot George Frendo me Shqipen e ti të kulluar, ka vendosur të lërë Shqipërinë dhe të kthehet në vendlindjen e ti, në Maltë. Si ndjeni tani që po zhvendoseni, po ja lini vendin një tjetri? Po, me shumë keqardhje largohem nga Shqipëria, sepse kam dashur shumë popullin, dhe populli me ka dashur shumë. S'do të harroj kur Shqipërinë, popullin shqiptar. Çfarë do të bëni këtej tutje? Po, nuk do të jem për ta sigurisht, sepse tashmë kanë filluar të më ngarkojnë me shumë iniciativë, me shumë punë të tjetër. Në Maltë të ktheni? Në Maltë, po. Por si e presin besimtarët katolik zgjedhjen e Arjan Dodajt në krye të kishës së tyre? Veproj në të njëjtën diocezë me Monsinjor Arjanin, i përshtatshëm që I duhet diocezës tonë në këtë momente. Monsinjor Arjani do ta përforcojë dinësisht, ashtu siç ai vetë tha, që unë do të mbështetem tek zoja e Këshillit të Mirë, tek Shëndën Tereza Kalkutës dhe tek martirët shqiptar. Është një keqardhje që na ikën I mzot Frendo. Mua më duket një njerëz shumë I përshpirtshëm, është dhe shqiptar.